Kjo morale që ndodhet në një nga pallatet e kryeqytetit është finaliste për të shpallur më e mira në botë për muajin shtator. Street Art Cities, që numëron 39.000 vepra nga mbi 1.000 qytete, ka përzgjedhur në listën e finalistëve veprën e krijuar nga Fabian Bane. Muralisti nga Zvicra ka zgjedhur si pjesë të krijimit të tij një vajzë që mban telefonin në duar, ndërsa gjysma e fytyrës së saj është mbuluar nga lule shumë ngjyrshe. It always comes naturally. Inspirimi gjithmonë vjen në mënyrë natyrale gjatë kohës që lëviz në përbot. Nuk po kërkoja për të inspiruar sepse e lë veten që t'inspirohem nga ato që ndodhin rreth meje, që do të thotë zakonisht më pëlqen që unë të bëj muralen dhe lë njerëzit që secili t'i japi kuptimin e vet. Por kjo murale ka të bëj me botën e shpejt ku po jetojmë, me media sociale, çdo kush rrin telefon. Nëse e në tren shikon njerëz që rrin gjithkohës në telefon, media sociale është një botë që shndrin. Këtë kam dashur të tregoj me lulet që janë në kokë, që je i verbuar nga diçka që mendon që të tërheq. Për muralen në Tiranë, Fabianit ju desh një javë për ta përfunduar, por kjo nuk është vetëm ja vepër e tij, pasi ka murale në shumë vende të botës. Por nominimin si finalist për muralen më të mirë të muajit, Fabiani e sheh si një nder të madh. Yeah, that the mural was selected. Muralja u përzgjoll për më të mirën e muajit, është një nder i madh, një ndjesi shumë e mirë që njerëzit e pëlqyen punën dhe ndjehem i nderuar. Ishte insistimi i Helidon Halitit, kuratorit të Mural Fest Tirana, që solli Fabiani në Tiranë. Me të mbërritur, vëmendjen e tjetër hoqën ngjyrat në rrugët e kryeqytetit. My impression of Tirana was Përshtypja ime për Tiranën ishte e papritur, nuk e kisha vizituar kurrë Shqipërinë. Kur arrita isha shumë impresionuar nga ngjyrat, isha po ashtu impresionuar kur ecëm me makinë, sa shumë murale mund të shihja, disa prej tyre ishin nga artistët e mi të preferuar. Të jep një ndjesi të mirë, të mund të ecësh në rrugët e një qyteti dhe të shohësh murale. Prej 5 vitesh në Tiranë ka nisur tradita e festivalit të muraleve, duke afruar artistë nga e gjithë bota, dhe deri më tani ka rreth 60 murale që janë të shpërndara në zona të ndryshme.